Një punonjës i policisë në burgun e Shënkollit në Lezhë ka ndërruar jetë ditën e diel pas komplikacioneve që u shfaqën teksa po kryente shërbimin në turnin e tretë. Lajmi është bërë publik përmes një statusi në rrjetin social Facebook nga sindikata shërbimeve policore, duke thënë se punonjësi i burgut Gjevalin Froku kërkoi ndihmën e urgjencës për shkak të problemeve në zemër rreth orës 3 të mëngjesit, por i është bërë vetëm një kontroll rutinë dhe për shkak të burokracive nuk është lejuar që të marrë trajtim në spital derisa mbaroi shërbimin. Pasi u paraqit në urgjencë, mjekët e Lezhës vendosën që ta transferonin për trajtim më të specializuar në Tiranë, por fatkeqësisht ndroi jetë rrugës për në spital, thuhet në reagimin e sindikatës së shërbimeve policore. Ndër të tjera, sindikata thotë se punonësit në sistemin e burgjeve kërkojnë një datë proteste, po tallën edhe me heqjen e taksës mbi pagën 30-40 mijë lekë e përgjysmim të saj për paga 40-50 mijë lekë. VKM-ja dhe kryeministri kanë folur qartë për gjithë administratën publike, ku bën pjesë edhe policia burgjeve, se me një qëshor fillojnë efektet në favor të punonjësve. Nëse nuk implementohet ky VKM në favor të policisë së burgjeve, sindikata do shpall datën e protestës dhe vendin ku do zhvillohet ajo. Dikush duhet dhe do mbaj përgjegjësi për situatën e rënë që vazhdon prej vitesh, përfundon reagimi ku shprehen edhe ngushëllime për familjen e punonjësit të policisë së burgjeve. Në lidhje me rastin, deri tani nuk ka patur asnjë reagim nga drejtoria e përgjithshme e burgjeve.